Një grup zhytësish kapi një pamje shqetësuese në ishull Kajman, ku qindra peshkaqen dhe krijesa të tjera mbeten të bllokuara në një rrjet fantazm. Dominic Martin Myers, një peshkatar 27 vjeçar dhe instruktor zhytje, tha se ishte me një grup miq ku gjetën dhjetën e të vdekurve duke dekompozuar peshqit e peshkaqen. Në fillim ne menduam se ishte një pjesë anijes, por ndërsa u afruam mund të shihnim se ishte një rrjet e mbushur me peshq dhe peshkaqen, tha ai. Unë hodha në ujë së pari dhe u trumbita nga ajo që pash. Mora shokun tim që ishte me mua për të kapur një thikë dhe të hidhen brenda, vazhdoi ai. Ne bëm ata që mundëm për të çliruar disa nga peshkaqenët e bllokuar që ishin ende gjallë, por shumë nga tyre tashmë kishin ngordur. Megjithë përpjekjet më të mira të ekipit, ata duhet të ndalonin shpëtimin e peshkaqenëve nga frika se do të bllokoheshin vetë në rrjet.